الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله فالندريمت i përkasin vetëm Allahut të madhëruar. Vetëm Allahun falenderojmë dhe vetëm prej Allahut ndihmë kërkojmë. Paqja e Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin tonë Muhammedin alayhis salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi çdo besimtar i cili ndjek rrugën profetike deri ditën e fundit. E lut Allahun e madhëruar të na bëjë prej atyre që ndjekin rrugën e profetit alayhis salam deri në fund. Të nderuar vëllezër, të dashur dashamirës, dikush mund të keq kuptoj se kur themi që logjika e njeriu të shkufizuar dhe e mangët kemi për qëllim që s'do të vënë në funksion dhe s'do të lumtojmë. Dhe ky është një keq kuptim i madh. Kjo nuk është në vlerësim i logjikës, por është i japësh logjikës atë që ka mundësi dhe aftësi, pa ngarkuar përtej mundësive të saj. Transmetohet një thënie e Ibn Abbasit, Allahu qoftë i kënaqur me të, kur i vjen një burrë me të birin, i cili kishte filluar të merrej me çështje që nuk i takonin. I thot babai, i mbir është udhëtuar nga ngutështimet e mendimeve, dhe debatet ja kanë çorientuar zemrën e gati po çmendet. Babai kishte vënë re si i biri kishte filluar të prekupohej me çështje që ishin mbi aftësitë e tij të perceptimit. Ibn Abbasi, Allahu qoftë kënaqur me të, i thot: O biri im, përqëndroje shikimin, çfarë shikon? Thot, filanin. Ibn Abbasi, Allahu qoftë i kënaqur me të, i thot: Çfarë po mendon ai? I përgjigj i biri: Nuk e di. Ibn Abbasi thot: O biri i vllajt tim, sikurse Allahu bëri për shikimin e syve kufi, nuk mund të shohësh më tej, ka bërë kufi edhe për shikimin e zemrave, dhe të saqe që nuk mund t'i kalosh. Më pas, Allahu ja ktheu logjikën djalit, dhe ai i la ato çështje që nuk i bënin dobi, e nuk kishte interes për të. Pra, kjo e vërtet duhet përhapur dhe theksuar. Aftësitë e logjikës janë të kufizuara, dhe kush përpiqet t'i kaloj këto saqe, përfundimi ti është dështimi. Gjithashtu mund të themi, përderisa logjika nuk mund të perceptoj edhe gjëra që i shikon, siç janë numri i kokrizave të rërës, ose numri i yjeve në qiell, sado që të përpiqet t'i numëroj, si të do mund të perceptoj ato çështje të fsheta që s'mundet t'i perceptoj as pak me shqisat e tij. Është një rregull që duhet ta mësojmë dhe ta fiksojmë në mendje. Allahu na dha logjikën që të perceptojmë ato që janë afër dhe kemi mundësi, dhe jo ato që janë larkë. Pra, të perceptojmë ato që shikojmë dhe mundemi ta përfshim me mendjet tona e pastaj mundemi ta zhvillojmë si dije. Prandaj, përfitojmë këtë rregull edhe nga hadithi i profetit lavdërimit dhe paqja Allahut qofshin mbi të, i cili e udhëzon popullin e tij nga mëshira e tij për ata. I këshillon: meditoni në mirësit dhe krijimin e Allahut dhe jo në qënjën e hynore të Allahut të madhëruar. Për krahasit e racionalizmit ekstrem, besojnë se mendja, logjika e njeriut, është referenca e vetme për të shpjeguar çdo gjë në ekzistencë. Të dashur vëllezër, dhe njëherë përsëris, sepse ky mendim të çon në shumë devijime. Për krahasit e racionalizmit ekstrem, besojnë se mendja, logjika e njeriut është referenca e vetme për të shpjeguar çdo gjë në ekzistencë, dhe ajo është kriteri vetëm për të përcaktuar vërtetësinë e gjërave. Çfarë arrin ta perceptoj është e vërtetë, e pranueshme sipas tyre, dhe atë që nuk e percepton e mohojnë dhe nuk e pranojnë. Në vazhdimësi të kësaj, ata mohojnë shpalljet hyjnore, duke thënë se nuk kemi nevojë për ato, si dhe mohojnë çdo gjë që nuk e percepton logjika për çështjeve të fsheta dhe botës tjetër. Megjithatë, këta që pretendojnë se përkrahin logjikën, në të vërtetë e shkelin atë
dhe refuzojnë shumë konkluzionet të saj. Ata fillimisht, po të ishin të logjikshëm, zdo pranonin se logjika mund të japë shpjegim çdo gjëje. Pastaj vetë realiteti dëshmon se ka plot çështje të cilave ata nuk mund të japin një shpjegim të saktë me logjikën e tyre. Si për shembull, fillimi i krijimit, fillimi i jetës i universit, ç'është ndërgjegjja e njeriu, ç'janë ndjenjat, zjuarësia, shpirti e të tjera. Ata kanë rënë në një gabim të madh dhe kush i pason ata do të gabojë. Më tërgo, t'i themi atyre. Nëse jeni që keni mundësi që çdo gjë ta perceptoni me logjikën tuaj, më tërgo çfarë janë trut e njeriu dhe më shpjego funksionin e plot të trurit, që nuk peshon më shumë se 1 kg e gjysë. Trut në realitet janë gjëja më enigmatike në këtë univers. Dhe deri tani askush nuk ka mundur të zbërthej kodet e qelizave nervore dhe se si funksionojnë mendimet dhe ndjenjat, ndërkohë që e kanë trurin në duart e tyre. E si do të mund të arrin të japin shpjegim çështjeve që janë edhe më të largëta. E lusim Allahun të na mundsoj të kuptojmë gjërat ashtu që janë në të vërtetën e saj, të na ruaj nga devijimi. Elhamdulillah. والصلاة والسلام على رسول الله